Një ngjarje rëndë ka ndodhur mëngjesin e sëmër Kurës, ku raportohet se një peshkatar rreth 67 vjeç është mbytur në liqenin e Shkodrës. Shtetasi me inicialet SS doli për peshkim të martën dhe nuk u kthye më, dhe për këtë arsye kanë qenë familjarët ata që kanë denoncuar rastin në polici. Trupi i pajetit të moshuarit u gjet mëngjesin e sëmër Kurës pranë liqenit të Shkodrës. Nuk dihen ende rrethanat eksakte se si ka ndodhur ngjarja rënd, por mendohet se për shkak të kushteve të motit ditën e martë, liqeni ka qenë shumë i trazuar dhe me dallg, duke bërë të rrezikshëm, ku duket se 67 vjeçari nuk ka mundur të mbajë dot balancën dhe të kontrollojë veten dhe ka rënë nga varka në ujë. Trupi i pajet është gjetur në bregun e liqenit të Shkodrës, në zonën e quajtur Bregu i Ranës. Ndër të tjera mësohet se varka e peshkimit është gjetur një ditë më parë nga uniformat blu, ndërsa mëngjesin e kësaj të mërkure është gjetur trupi i pajet në afërsi të bregut. Në vendin e ngjarjes kanë shkuar më njëherë policia dhe FNSH, të cilët janë përpjekur për ta nxjerrur trupin e pajet nga liqeni, por ka qenë e pamundur për shkak të dallgëve. Në këtë mënyrë është dashur që të pritej ardhja e polumbarëve të Reneas për të bërë të mundur nxjerrjen e trupit të pajet.